Ronelje me mua, me Enon edhe me Albanon. E para njërë ti di shumë mirë sa dua unë, po ne nuk mund të linim pa marrë energjinë tënde në këtë maraton festive. Ku je një herë, e para? Po të shtë duhet të rakosht. E mua, duhet të dini që si fillim top Albania, të pat, që ka dhë nga diksionet më të daluet me sa e mirje, jesa e mirje. Dëgjoj, ne të falenderojmë shumë. Po edhe ne e di çfarë kujtonim, Eliosi natyrisht është shumë i vogël se unë Ronela, po kujtoja sapo më tha që do ishe ti. Më kujtoa një wake up që kemi bër për natën e ndrimit viteve, si sot shumë vite përpara, kur Flori më thotë, dëgjoj. Unë do vit këndoj, po do vit këndoj me gjithë Ronelën dhe këngën Harroje. Dhe jemi gjetur në maj të një kulmi, në një nga ndërtesat dhe blokët. Hajde Ronela, harron ti, po s'harroj unë, se është programi që e kam bërë vetë. Mbaj mend, ka qenë program shumë i këndshëm. Wake up-i edhe kemi... Qenë shumë ftohtë. Shumë ftohtë, po patëm këndun datë 31 dhe ka qenë super fest. Por ja, e shef se si lidhen gjërat Ronela, edhe ja ku jemi prap pas shumë vitesh. E para, si e ti njerë? Si po shkojnë gjërat? Unë mirë. Për momentin jam duke bërë make-upin, të më duhet nisëm pastaj për koncert. Mendoj se ishe duke bërë sallatën ruse, shishi. Jo, sallatën ruse këtë vit menduam bilet ta blinim të gatshme, nuk po mburremi fare që i kemi bërë vetë. Si ishte shumë angari, po mami është munduar me gjithë gatimet e vetes, është një kuzhinjere mrekullueshme, ndërsa unë do ikin jam në krye të detyrës. Okay. Ja pra me mamin Ronela për vit të ri. Si? Me mamin për vit të ri. Me mamin. Shumë Hajati. Dëgjom. Dëgjom me vëmendje. Po thuaj. Kujt do ja jepje copën e baklavës për 2023-in? Me thënë drejtën, do ja jepja ndonjëri që kam natën si ha fare të mbi. Edhe se qeri nuk bën hiç mirë. Po qoftet që bën mami im, do të t'jepja aty. Me kë do bëj gëzuar përveç se me mamin? Do bëj gëzuar me gjithë njerëzit që më kanë ndenjur afër edhe më kanë suportuar në momente që kam pasur vërtet të vështira dhe më kanë bërë që të rri, të qesh, të vazhdoj të qesh. Nuk ka një mënd specifik? Ajo, ashtu specifik që doni ju nuk ekziston fare, domethënë. Vetëm se Ronela, kjo ka qenë siç thon amerikanët, the year to remember. Pra, 22-shin ti se harron dot kollaj, është ti skalitur në jetën tënde edhe për shkak të mënyrës se si shkoi që me Eurovisionin deri tek dominanca jote artistike. Çfarë pritem tash në 2023-shin? Po unë uroj me gjithë shpirt që nëse më realizohen disa projekte që i kam në mendje, që dua realisht ti kem jo vetëm projekte në mendje, por qëllime për të arritur. Mhm. Mm 2023 do jetë edhe më e fortë sa 2022. Unë jam njëri që manifestoj shumë, kështu mendoj se do bëhet, nuk e di pse kam një perëndim që do bëhet. Edhe kjo është gjë më e mirë, nëse tani po në Shqipëri apo edhe për te ku fiva. Po që kam unë në ëndra absolutisht që janë për të shqive, sepse në Shqipëri kam arritur që kam dash që adoleshtenta, apo që me një më të moshë më të re, e vetëja gjë që mund të vazhdoj të arrin në Shqipëri, që ndo njërë është edhe më e vështirë, se sa thjesht arritë, është të mbash, atë që ke arritë dhe mos i dalësh njërë nga të. Tani është koha për trofet Grammy Americano. E dhe shojmë, të shojmë. Jemi kemi dhe trofeon e festivalit. E hovi specin e vitit të ri. O Ronela, dëgjoj, kam përshtypjen parë se të të lëtë shkosh se të pas kemi kap me panel në dorë. Unë jam i bindur. Dëgjoj, para se të lëm tikësh, kam një pyetje të fundit unë, edhe kam përshtypjen që ti kurdo përqendrohesh edhe më kthen një përgjigje të sinqertë. Ti e dëgjove këngën fituese nëpërmjet votave të publikut të familjes Kelmendi që quhet Duje dhe përfaqëson Shqipërinë vitin e ardhshëm në Eurovision. Cila është ndjesia e një fituese për një fituese tjetër? Dua të di mendimin tënd për këngën. Me thënë drejtën, mua kënga më pëlqeu shumë, edhe më duket gjetje tepër e veçantë që është gjithë familja që është pjesë e një performanse. Mendoj se jashtë do ta pëlqejnë shumë, sepse
Eurofansat kanë vërtet shumë etje dhe dashuri për gjërat etno, për etnopop, etnofolk. Edhe mendoj se do godasi. E vetme gjë që do të jetë këshillë është vetëm të investoj në regjizor dhe në performant. Kjo është gjëja që ata shohin më shumë. Do me thënë, ata këngën e përfshin, e mësojnë dhe sa vjen maj, nëse ju pëlqen kënga, ok, ju pëlqen, nëse su pëlqen që në fillim. Kështë në maj, e vetëm gjë që ngjitet për të goditur, është një regjizor dhe një performantë një që ne nuk e kishim. Dëgjom, edhe e fundit, me ajsa dëgjove ti, mendojnë që këngës i duhet një revamp i mirë, apo mund shkoj ashtu si që është? Po, për vit, festivali këngës fitu sa i bën revamp. Nuk ka këngë që nuk reorkestrohet dhe njerë. Asë një këngë nuk shkon ajë, sepse e para njërë duhet ditë një minutash fix prej 3 minutash ligjë. Dhe tjetër, absolutisht, do një luster si çdo këngë. Qartë. Zemra, përpara se të largohesh dhe të shkundësh popullatën, se ju dini që Ronçja nuk bën një koncert në mbrëmje, bën ja 4, 5, 6. Ora, ti mendon tani fillon mbrëmja me chow, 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 chow dhe mbylli me valle. Zemra, unë realisht dua urimin më të sinqert ndaj vetes. Pra, nëse do ishe para pasqyrës apo nuk e di, në një reflektim me veten, çfarë do t'ju uroje vetes për vitin e ardhshëm? Çfarë do t'ju uroje dëgjuesve? Dhe çfarë do t'ju uroje hasmit në këtë ditë? Vetes t'ju uroj shëndetës së para. Është gjë që dua më shumë ta kem mirë se çdo gjë, sepse pa ato nuk realizohet dot asgjë dhe nuk kem kohë, sepse kam pasur sa momente që kam pasur luhatje të vogla shëndetësore dhe ka qenë tepër e rëndë për të përballuar çdo lloj sfide tjetër. Dhe e dyta është inshallah nuk e ndaloj veten të punuarit, nuk përsoj punuarit. E ndërsa për ata që na që dëgjojnë, faleminderit sepse Më kanë bërë kjo që jam, nëse jam, sa do pak, sa do qofsha, jam vetëm prej njerëzve, vetëm prej suportit të tyre. Dhe hasmit, i them, të shtosin hasmit. Se, kur vjen të hasmin bushet dhe goja, faleminderit Ronela, edhe kalo gëzuar sot me familjen edhe në pun. Barësi, çfarë do lloj gjëje që imagjinoni që bëhet tani. Faleminderit gëzuar dhe ti mirë. Love you zemra. Do të kalojmë pak. Ciao. Ciao.